Përshëndetje, në prag të një ndeshje shumë të rëndësishme në analizimin e objektivave të Final Fourit, Egnatia do të ndeshet nesër me Partizanin e vendit 4 si klasifikim, por në asnjë tjetër më të largët se sa një rival i denj, një rival që meriton respekt. Në prag ndeshje me Partizanin, trajneri Tetova ndodhet para jush për intervistën e radhës. Ju urojmë mirëseardhjen dhe profesor Tetova. Përshëndetje. Përshëndetje, profesor. Përshëndetje. Profesor Tetova, si është gjendja fizike dhe psikologjike e skuadrës pas finales së Kupës së Shqipërisë? Ka kalu vetëm 24 orë. Mendoj normalisht grupi mas 120 minutave ka lodhje. Gjendja psikologjike mendoj pas asaj loje që është për të ardhur keq nga rezultati, por që duhet ta pranojmë. Mendoj që jemi duke punuar për këtë, por gjendja paraqitet e mirë, si gjithë secili është koshient që ka qenë detyrë. Profesor, vazhdoni të dominoni në çdo ndeshje, krijoni shumë raste, humbisni shanse dhe në disa raste penalizoheni, dhe si mendoni ta përmirësoni këtë efikasitet? Do ta përmbledhja shumë shkurt, po duhet jap shpjegim për këtë. Mendoj që shënimi i golit do ishte ajo, po themi, ai kapaku. Por mendoj ne prodhojmë, jemi përpara portës dhe nuk shënojmë është për të ardhur keq, sepse në finale nuk falet. Do preferoja më mirë të ishte një lojë më e dobët, me më pak efikasitet, por cinik ku mund shënone. Egnatia ka avantazhin se kualifikohet edhe me barazim. Sa vështirë është ta motivoj skuadrën në kësi rastesh kur të bëjmë punë 2 nga 3 rezultatet e mundshme, apo profesionalizmi dhe përgjegjësia do t'ju ndihmojë? Për hir të asaj që kemi kaluar në një maraton që jemi të parët, na duhet të fokusohemi shumë tek ndeshja gjysmëfinale. Sigurisht që kemi 2 rezultate, por shpeshherë futbolli ka treguar që të dënon. Kështu që ne duhet të fokusohemi shumë tek ndeshja dhe mos presim asgjë nga ato 2 rezultate, po themi, por të shkojmë si të barabartë. Në ndeshje direkte të këtij sezoni me Partizanin keni barazpesh. Çfarë mësimesh të vlefshme keni marrë prej tyre që do t'i përdorni në gjysmëfinale? Mendoj Partizani, po themi, vitit kaluar me këtë vit sigurisht që nuk është në barazpesh, por megjithatë është një emër i madh, është Partizani. Pastaj është një gjysmëfinale, është për të shkuar në finale dhe mendoj që ka forcat e veta, sigurisht dhe ato kanë diktuar diçka, por gjithë fokusi është tek ekipi im, se sa do të jetë në gjendje për ta përballuar. Si do ta menaxhoni presionin emocional të lojtarëve kur një gabim mund t'ju kushtojë tashmë në këtë takim? Nuk mendoj që ka emocione, sepse në kjo pjesë unë personalisht me stafin ne punojmë po themi për zhveshjen e emocioneve tek lojtarët. Unë jam tek pjesa që gjithë secili nga ne duhet ta shijoj ndeshjen. A është kjo Egnatia më e pjekur se ajo që fitoi titullin një vit më parë? Mund të themi sezonin e dytë, po themi mas janarit e këtej, skuadra ka arrit një pjekuri në lojë, është më dominante se sa vjet. E vetmja armë plus është vertikalizimi. Kohët e fundit e keni ndryshuar formacionin. A ka qenë kjo strategji për t'i mbajtur të gjithë lojtarët në tonus për Final Four, apo vazhdojnë të diktojnë dëmtimet, kartonat, pezullimet dhe lloji i kundërshtarëve? Jam pak nga të gjitha, por siç e keni parë edhe vitin e kaluar, unë pëlqen që të ndryshoj, sepse më pëlqen që lojtarët e mi të kenë alternativa dhe mendoj që nuk na ka shkuar keq. A ndjeni se Egnatia ka marrë respektin që meriton si kampione në fuqi, duke parë dhe mobilizimin e kundërshtarëve ndaj jush? Mendoj që çdo kundërshtar përballë një kundërshtari sigurisht që mobilizohet. Sigurisht kemi pas me kundërshtarët, kemi pas një mobilizim të tepërt, ndoshta, por kjo i përket atyre. Ne të shikojmë atë që na përket. Në rast se kualifikoheni, a keni ndonjë skenar të qartë se si do të përballeni me finalistin tjetër dhe cilin do të preferoni nga çifti Vllaznia Dinamo? Tani momenti i Final Four janë 4 skuadrat më të mira që kanë merituar gjatë gjithë vitit. Mendoj që nuk është se kam në preferencë, sepse
rëndësishme është ndeshja me Partizanin, pastaj finali është finali. Faleminderit. Faleminderit.